Shoqata Qytetare Uniteti Islam realizoi me sukses për të dytin vit radhazi turneun e Bajramit. Ndryshe nga viti i kaluar, ky turne zgjati dy net, mbrëmjen e dytë dhe të tretë të Bajramit, respektivisht me 5 dhe 6 qershor në palestrën sportive të shkollës së mesme të mjekësisë Nikola Shtein në Tetovë. Në këtë turne morën pjesë 8 ekipe nga vende të ndryshme. Manifestimin e filloi kryetari i shoqatës, Hoxha i nderuar Ali Ashani, i cili edhe vet ishte pjesëmarrës në këtë turne me ekipin e tij 113. Ku pas falënderimit ndaj Allahut, falënderoi të gjithë pjesëmarrësit dhe stafin organizativ të këtij turneu, si dhe foli shkurtimisht për qëllimin e organizimit të këtij turneu. Pas këtij fjalimi, filluan edhe lojat e para eliminuese, ku loja e parë ishte ajo ndërmjet ekipit Vardarska dhe Agimi i Bamirësis, ku ekipi i Agimit të Bamirësis fitoi me rezultatin 4-2 dhe me këtë siguroi vendin në gjysmën finale. Pas kësaj loje, filloi loja e dytë në mes ekipeve Studentët dhe Tekstilna, ku studentët siguruan kështu një vend në gjysmën finale pas një rezultati të thellë 5-0. Pas këtyre dy lojave, vazhdojnë një program i shkurt me publikun, ku u përzgjodhën disa vullnetar duke u bërë pjesë e një loje interesante. Me njëherë pas këtij aktiviteti argëtues, vazhduan edhe dy lojat e fundit eliminuese, ku ekipi 113 arriti me një rezultat bindës të mposhtë ekipin e fshatit Radush me rezultatin 6-2 dhe kështu siguroi vendin e tyre në gjysmën finale. Loja e fundit e kësaj mbrëmje ishte ajo në mes të fshatit Slatin dhe fshatit Gradec, ku pas një loje tejet interesante, pas rezultatit final në kohën e rregullt, 2-2 u ekzekutuan penalti, ku më me fat ishte ekipi i fshatit Gradec, të cilët fituan me rezultat 3-2 në penalti, dhe kështu komplektoi ekipet gjysmë finaliste. Kështu u përmbyll nata e pare e këtij turneu, ku ditën e nesërme filluan me lojat e para gjysmë finaliste, ku atmosfera e këtyre lojave ishte edhe më e nxehtë dhe interesante. Gjysmëfinalja e parë e këtij turneu ishte në mes ekipeve 113 dhe Agimi i Bamirësis, të cilët kohën e rregullt e përmbyllën me rezultat të barabart 3-3. Ku më pas vazhduan penalti dhe ekipi 113 u bë finalisti i parë me rezultatin 3-2. Gjysmëfinalja e dytë u luajt në mes ekipeve të Studentët dhe fshati Gradec, ku për dallim nga gjysmëfinalja e parë, Studentët me shumë lehtësi dhe me një rezultat të thellë 4-0 siguruan vendin e tyre në finalen e madhe.
Pas lojave gjysëm finaliste, pasoi një fjalim i shkurtër nga hoxha i nderuar Senat Ramadani, i cili falenderohi të pranishmit dhe foli në lidhje me vlerën e takimeve të tilla si këto dhe njohjen e vlezërve ndërmjet veti dhe rëndësinë e madhe që ka Bajrami në jetra tona. Më pas vazhdoi loja për vendin e tretë, ku u përballon Agimi i Pamirësisë dhe Fshati Gradec, ku vendin e tretë e zuri Agimi i Pamirësisë pas rezultatit final 5-3. Dhe në fund filloi loja e shumë pritur, finalja i këtij turneu, mes ekipeve 113 dhe studentët, ku edhe pse në minutat e para gjithçka dukej e barabart, në fund, ekipi 113 me shumë lehtësi arriti që të fitoj këtë finale të madhe me një rezultat bindës 4-0 dhe kështu u bë fitues i këtij turneut Bajramit. Për të bë kjo natë edhe më festive, vazhdoi ceremonia e ndarjes së çmimeve për më të mirët, ku fillimisht hoxha i nderuar Ali Ashani ndau çmimet për referat e këtij turneu, ku për arbitrimin e tyre teje të mirë i udhuruan nga një dhuratë simbolike. Gjithashtu është përblyen edhe gollashënuesi më i mirë, i cili ishte Venhar Huseini, si dhe portieri më i mirë Meriton Ajruli. Më pas, shpërblimet për vendin e tretë i ndau pjesëtari i stafit organizativ Kamber Gjeladini. Vendit të dytë, shpërblimet i udhëruan nga hoxha i nderuar Senat Ramadani, ndërsa vendit të parë, këto dhurata i adhuroi hoxha Enis Arifi nga Tetova. Dhe mu për fund të këti turneu, pasoi edhe fotografimi i bërbashkët i të gjithë ekipeve dhe stafit, me shpresë tek Allahu i madhëruar që do të arrim Ramazanin tjetër dhe të organizojmë përsëri turneu i Bajramit 2020.